mund t'ju shpjegoj dhe më pas do të keni edhe pamjet filmike, të cilët ne do të autorizohemi nga prokurori në raport me atë në të vërtetë se çfarë ka ndodhur për sa i përket sjelljes dhe revoltës së tyre të dhunshme, të cilët kanë bllokuar mjetet policore, janë shtrirë para mjeteve policore. Do t'i shikoni me syrin tuaj dhe bëni vlerësimin tuaj. Unë ju përsëris, policia nuk ka ushtruar dhunë. I vetmi mjet i policisë është përdorimi i sprajtit individual i punojësit policisë si mjet personal i tij, dhe pjesa tjetër ka të bëjë spostimi dhe hapja rrugës për lëvizjen e mjeteve policore dhe forcave policore. Leona Metushi nga Televizioni Klan, një pyetje për zotin Rumbullaku. Zoti Çuçi tha në nisje të konferencës që kanë pasur informacione të mëhershme për shkelje të karakterit politik nga ana e komunitetit të MEK. Po policia e shtetit ka pasur informacione më përpara për shkelje të karakterit penal nga ana e antarëve të komunitetit të MEK në Shqipëri. Me lejonit ju bëjmë dije që policia e shtetit ka një sër strukturash të cilët kanë një objekt dhe një përgjegjësi të fushave të caktuar, për të cilën ne jemi partnerë besueshëm të SPAK-ut, për të cilën ne relatojmë, rekomandojmë, referojmë. Tashmë jemi në një fazë ku procedimi penal për të cilën ka dalë një vendim i gjykatës nuk ka nevojë për interpretim nga ana ime. Hetimet do të nxjerrë se për çfarë dhe çfarë trajton vendimi i gjykatës. Zoti Rumbullaku, Elvis Myrta, Fax News. Ju thatë që ishit dhe vetë prezent në operacionin ditës së sotme. Pyetja është konkrete. Në momentin që kanë filluar përplasjet, antarët e mjekut kanë sulmuar në mënyrë të organizuar apo kanë qenë sulme sporadike? Faleminderit. Rezistenca e rezidentëve të SPAK-ut ka filluar në momentin kur policia ka konstatuar paligjshmëri në raport me kërkesat e vendimit të gjykatës dhe që lidhe me sistemet teknologjike, server dhe kompjuter. Dhe kjo ka qenë organizuar në të gjithë territorin. Edhe me gjithë pjesëmarrësit, mos harroni dhe ju sjell në vëmendjen tuaj, kemi të bëjmë me një komunitet prej 2500 banorësh. Për pjesën tjetër, llogaritën e vetë.